Kam studio zotin Dashamir Shehi, kryetarin e lëvizjes për zhvillim kombëtar. Mirëserdhët, zotin Shehi. Kënaqësi që ju kam këtu. Po hy tek, le të themi një parashikim për disa shifra konkrete. Çfarë mund të arrijë opozita në këto zgjedhje? Pra me të gjithë fragmentet, pozicionimet brenda saj. Tani çfarë mund mbri, unë uroj të mbri maksimalisht, por them do ta quaja pozitive, si u nën vot popullore, në që do të thotë shumatorje e gjithë partive opozitare, të mrinë, të kalojnë kraun e majtë partijin socialiste. Dhe me thënë, në votën me përqindje të proporcionalit, jemi ne shumic. Qofte dhe me pak gjë, guptoti, qofte 50% do të quaj një sukses për opozitën, sepse do ndërtonte një bazë, një platformë mbi të cilën pasoj në pas 2 vjetëve zgjedhje politike urojmë të jenë dhe më shpejt, të kemi mundësinë të ndrojmë pushtetin. Kjo do të ishte idealja, kjo do ishte e mira dhe unë e konsideroj të mundshme këtë, më thënë drejtën. Të gjithë duke dhënë kontributin e vetë nga pozicioni i vetë, dhe më thënë, si më thënë, LSZK-ja më djathta së të dyja për dëtë, një me madhe, një me vogël këtu në qendër, një e majtë progresiste që besoj që kam gogja këtu, janë të mërzit me qeverinë socialiste prej shumë videsh. Kjo do të ishte shenja pozitive. Ta shi në qofë se mbritet ke bashkit edhe një rezultat pozitiv, që është relativisht i zorshëm. Pse është i zorshëm? Pse? Gati në një 20 zona, diku, për dëja zyrtare, diku ka hynë në i kandidat tjetër, sigurisht që e vëshërson luftën e majoritarit. E me gjithat e nuk është pash pres në një pjesë të mirë të zonëve, kjo do ishte rezultati pozitiv për mua. A shikullajt? Ja, nuk është shikullajt, sepse opozita vjen nga i periudhë sherrës më brëndshme, akuzash, ndërakuzash, midis njëri tjetërit, por unë në gjykoj që ka akoma një 20 ditë ko, që po të bëjmë një fushat të artësyshme, që të mërëmi me kundërshtarin dhe jo me njëri tjetërin, mendoj që do të kemi një rezultat pozitiv. Dhe me thënë, duhet mësojme të i pranojmë ato kolegët, rivalët, sepse për disa gjëra jemi ngarë me njëri tjetërin, që të thush për listët e proporcionalit, të i pranojmë si që janë të ndryshmë. Nuk jemi të gjithë, nuk mendojmë të gjithë një lojë, mendojmë dryshëm dhe falë zotit, kjo është demokracia, duhet mendojmë dryshëm. Po ju kuptoj drejt, pra po thoni që tani është momentit hidhen themelet për të ndërtu një frymë ku mund të shkoni më të bashkuar në zgjedhjet e përgjithshme në vitin e pas? Sigurisht, po, çdo lojë zgjedhjesh janë një investim për këtë punë, them që jemi në një moment vërtet vështirë, po që mund të jetë dhe momenti i zgjedhjes për të ardhmen e opozitës shqiptare për mundësin për të ndryshu pushtetin, sepse u bënë gogja vjetë 12 vjetë me thënë drejtë, në nuk është se punët shkojnë mirë, të punët përshkojnë keqë. Kjo është një realitet që e kemi përdit për balë, edhe duhet të reagojmë. Ne duhet të reagojmë politikisht si opozitë, qytetari ka nevojt shikoj një alternativë, ka nevojt dëgjoj ide të reja, ka nevojt shikoj fytyrë të reja, dhe them me këto dy loj investimesh, ide të reja dhe fytyrë të reja, mund të ndryshojmë disa gjëra në të mirë të vëndit, jo thjesht opozitës. Opozita është një instrument politik për qenë konkurencë ma të gjithë mbushtet, për qenë alternativ, edhe kjo të gjithim funksion të ndryshimit gjëra dhe të ndryshimit për mirë. Po si mund të analizoj qytetari pas këtyre zgjedhjeve, ndërko që aktualisht sheh shumë copat opozitës, se cili ka bindjen e ti, ose frymën e ti, ose mund të quajmë kështu, që po i vjenë si ofertë, me dhe për të parë, qëfar ofertët do të ketë për para, po si mund të kryoj një frymë opozita në këtë mënyrë, për dy vitet e ardhshme, pra pas këtyre zgjedhjeve? Të që unë njerë pas këtyre zgjedhjeve, dhe shikojmë si dalin zgjedhje. Po? Se mbi këto zgjedhje fillon në analizë. Êshtë matje forcash apo? Jo, jo, unë, po sigurisht që matje, gjdo zgjedhje është matje forcash, po puna që duhet imbasim forcash. Pra, jemi gjithu në kontekstin e opozitës. Po, duhet imbasim forcash matje që kemi përbalë, se kjo është funksioni opozitarë. Funksioni opozitarë nuk është fjallë vjetë të tregoj se kush është më i fortin brënda opozitës, kush ka taborin më të madhë, se përsa ko që kjo taborë është humbës, nuk ka vlerë.
se që ka 40, se që ka 35 kaps, ka një rëndësi relative. Ama në qofë se këto, grupi më i madhë, bashkë me grupe tjera, bën shumicë, kjo ka rëndësi për qytetarin. Qytetarit do ndryshimin, si të thush të pushtetit, nuk do ndryshimin e leadershipit opozitar, se kush është mbrënda opozitës, më i forti, apo më i zoti. Prandaj duhet ta drejtojmë të gjithë luftën, përballjen, të gjithë idejt tona, ofertën tonë politike, se ku jemi në raport me Partinë Socialiste me Edi Ramën. Kjo është filozofia që duhet na bashkoj, në proporcional, në majoritar, fatmirësisht po thuaj se në shumicën e zonave kemi nga një kandidat të vetëm. Edhe kjo është një shenjë mirë, sepse mund të përqendrojmë të gjithë forcat për qarkë këtij kandidatit. Uroj që këto kandidat të jenë në gjendje ta interpretojnë situatën që jemi sot. Mos bëhen thjesht vegjël e grupit që i ka përzgjedhur. Flasim realisht për shembull tash konkretisht, mos i vëjmë me emra hipotetik foltorës, se shumica janë foltorës. Qofse kandidatët do ta marrin këtë si luftë e foltorës me Edi Ramë dhe si fitore foltorës, unë nga frikë që do ta zvoglojnë mundësitë e veta. Perceptimi ky. Po, për këtë po mundohen të shpjegoj qytetarëve, jo kandidatëve të foltorës. Qytetarëve që këto kandidat duhet ta interpretojnë pozicionin që kanë si përfaqësues të gjithë komunitetit opozitar. Të gjithë qytetit, po marrë këtë Tiranës, po marrë atë Durrësit, Shkodrës. Ditën që mendojnë që janë vetëm të foltorës, kanë zvogluar shanset e veta. Ditën që do të mendojnë dhe do të prodhojnë politik, ide, pozicion politik, pavarësi politike, në emër të gjithë qytetarëve, do bëjnë një shpresë e madhe. Edhe kanë shumë mundësi që të fitojnë. Vetëm shumë mund të fitojnë, nuk mund të fitojnë ndryshe. Ne nuk kemi dalë këtu për të fituar copën e vogël. Kemi dalë këtu për të bërë alternativë në raport me ato që janë deri më sot. Dhe kjo duhet jetë filozofia që duhet i udhëheqë këto zotrit. Dhe unë më ftoj në këtë lloj linje, në këtë lloj ideje, qofse më kuptojnë, e besoj që më kuptojnë fort mirë. Atë që duhet dalin emër, ai Shkodrës në emër të qytetit Shkodrës, ai Durrësit, ky i Tiranës që janë radhë parë. Duhet jetë përfaqësuesi i të gjithë Tiranës, i të gjithë Tiranës opozitare që nuk i pëlqen më Edi Rama, që nuk i pëlqen Velia. Po nuk mund të jetë përfaqësuesi thjesht i atyre që duan Berishën apo Metën, sepse do të zvoglonte mundësitë veta, sigurisht të gjithë opozitës, që mirë keq i ka deleguar në një farë mënyre, i ka deleguar si thosh armën më të madhe në këtë lloj betaje. Në këtë lloj dëshire për ndryshu, dhe do ta shpërdoronin dhe do ishte një gjyna i madh. Po ta shpërdoronin. Dy ditët e fundit, për ato që ne po e cilësojmë Partia Demokratike Zyrtare, sepse edhe organet e ligjit kështu janë shprehur. Kandidatët e saj po tërhiqen. Ka disa kandidatë që janë tërhequr. Pra, diku flitet që janë 12 zyrtarisht, diku 11 mbetet për të saktësuar sepse janë dhe procedurat që vijnë nga KZZ që regjistrohen KQZ pastaj. Për jetimi juaj, kur e keni një që gjithë të zhvillimë, si ka qënë? Për jetimi ime kështë njërë në këtë nuk ka as i dramë madhe. Edhe atyre do i thoja, mos të marrin me ka që sigur, kjo është fundi i botës politike, për them, qovë dhe të vogël të tyre. Duhet të marrin me qëtësin që duhet. Njërë kjo është rezultati pa afsisë, si kam pasë. Me muaj të tërë, kam pas një vit e gjysë kohë për të zgjedhë njerëzit, për të bërë listë, për të bërë çdo gjë që bën një parti. Do të thënë, ndërsa ky justifikimi i këtyre është që ne s'kishim vulje, po pse vulje e bën një parti? E bën njerëzit, a njerëzit po të kishin pas aty me muaj, me kohë, do ishin gatshëm, do kishin dalë në betejën lokale. Kështu ju nuk shikojnë ata të mëdha. Në këtë mes është thjesht pazotësia tyre. Pasaj vinë rrethanat specifike, çdo qytet mund të jetë një histori në vete, diku këto njerëz janë rezultati primareve, i sherrëve të primareve, diku që ka fituar me pak vota, ky tjetri ka marrë drejtën për të kandiduar, ky ka mbetë për rivalitet, ka hyrë ke partia tjetër, pasaj e kupton që shanset janë relativisht vogla, tërhiqet, diku ka ndonjë presion, ndaq nga Sipër, ndaq nga poshtë, nga qytetarët, diku e kuptojnë që kjo
nuk ka shanse për fituar nga ana pragmatiste. Atëherë të gjitha këto janë elementë të politikës dhe unë shikoj kur farë drama në këtë mes. Kjo është një histori politike normale, klasike, shqiptare. A ka vlerë që këto të hynë në disa vënde? Unë do të thoi që aty ku kanë shanse për të fitu, ose kanë personaje që janë, më si të thush, më të fort, ose barabart me foltorën, të shikojnë një dramë madhe që të hynë. Sepse gjdo grupë politik ka gjithë drejt në liqme të hynë garë. Aty ku është e pamundur, aty ku si të thush, bëhet një sherri kotë i panevojshëm, atëherë duhet largohen, me thënë drejtën. Do të largohen sepse s'ka hapsirë për të marrë me këtë qështë. Qofë sa të hymë për të bërë të tretët, katërtët në listë, nuk unë them që s'ka në i vlerë të madhe kjo punë. Qëfar do sugjeroj unë që këto edhe gjatë rrugës nga këtu deri ditë në votime mund të zgjidhen. Mund të rrhiqet një pjesë, mund të bëhen kompromise, mund të bëhen marrëveshje gjatë rrugës. Bashkimi pjesëm. Por edhe mund të bashkohet, s'ka në i patatë madhe në këtë mesë. Unë do t'i sugjeroj e dy palët, që në fakt kjo është një sugjerimi kodës, është Mahamadja që zgjidhet, që kjo logjue politike që kanë përdorë kundër njëri tjetërit, nuk vlenër e për zgjidhet, se po qënë pjallet për te një kufiri nuk ka këthim brapa. Në me thënë është e pa nevojshme, këshu që dhe këtyre zotërive të foltorës, që mund djenë sot fitimtarë në raport ma to e pati ju thot, higën nga friga, është një budaliku madhër, nuk përdoret kjo loj gjuhet, politikë, demokratike, jo, po si dhe mos për zgjedhjet së përdoret. Kështu që dhe ato që kanë hyrë, unë do të sugjeroja si njerës që kontribojnë për demokracinë, si pas mënyrës vetë, kontribojnë për bindjet e veta, për grupin e vetë politikë, janë brënda të drejtës, ndaç ligjore, po edhe morale për të kontribuar. Zotë Shehi, ta shfrytëzojmë së fundmi dhe kohën që kemi dispozicion edhe pak. Thatë për një bashkim të mundshëm. Po jo bashkim, marë unë për themë politika ka 1000 forma. Qartë, nuk hodët poshtë, nëse kuptova mundësinë e bashkimit. Në cilën bashkim, pra është folur për një dy oferta, në bashkinë e Elbasanit, në basë në Durës. Nuk e di, më thëndër. Ku mund të ketë, si pas ledzimit tuaj, sinjali që mund të ndosje? Si pas ledzimit tim, duke fillu nga Tirana, që është më rëndësishme, mund gjendet një gjuhë, kompromisi, edhe një shansë, një shtekë, për dalë me një kandidaturë. Edhe këtu mund gjendet. Po nuk mund të gjendet në qofë se ti, për atë që ka dalë, rivalin tënë, se s'po themë kundështare, përdoret e dhe gjuaj që kjo është rathari, armiku, i shitur, i bleri, këptoti, se kjo nuk vlen për demokracinë, për gjësisë, moralisë, këptoti, nuk vlen edhe në rastin praktikë. Të përdiqëm, e njëta gjë më ndodhë, ku e djumë, sidomos për bashkit e mdhaje, që kanë rënsi që lanqojnë një ide politike, se në i bashkit vogël, shpesh herë fiton dhe personajëmë, ka një grup njerëzish më të fort për qarke, sepse dhe ato që janë zgjedhur me primare, nuk është se ku po zgjedhën të ke primaret e Shangajt, për disa primare 400 vota kanë qene, 300 vota, 200, 150 i merë njëri, edhe ka marë tjetëri 100. Kështu që shpesh herë kjo është një formalizm politik, them që ka koha koma për të marë disa vendime përsa i përket majoritarit. Përsa i përket proporcionalit, gjithë se kush duhet hyrë me idejt e veta. Do me thënë, gjithë se kush quatë, si të thush, padroni këti grupi, komuniteti politik, që do shkoj të përfaqësojnë bashki. Edhe është e mira që këtë jetë një provë, sa provojnë të rritë, të ndryshmit, dhe zotësia është për të puqë të ndryshmit, jo për të puqë ato që janë isoj, ato i ka puqë zotë, shka nevoj për të puqë këto, si që përdorë gjithë një kjo fjallë, duhet jemi bashkë, duhet jemi bashkë. Jo, jemi bashkë, po jemi të ndryshëm. Mendojmë ndryshëm për shumë gjëra dhe gjëra të rëndësishme, me thënë drejtën, se si bëtë shteti shqiptarë, si duhet jetë kushtetuta Shqipërisë, si duhet jetë sistemi zgjedhor, kemi histori të ndryshme, politike dhe personale, por jemi të gjithë të bashkuar për qarë kujtë ides për të ndryshuar, këtë lojë që verisë që ka sot. Kjo në bashkon, një, në bashkon edhe ideja që nga në pragmatisë duhet kemi një kandidat. Janë dy gjëra shumë të rëndësishme, janë të mjaftushme për të quajtur të bashkuar dhe këto janë të rëndësishme. Dhe për të pasë në rëndësishme. Këto janë të rëndësishme në këtë moment. Pjesa tjetër, pasaj në qofë se kemi
si të thush, agenda tjera për zgjedhjet, kjo pasaj s'ka të bëjmë më zgjedhjet me shqiptarët, ka të bëjmë me interesat personale, grupeve, familjeve, shtjetër gjë. Ju faleminderit. Faleminderit.